Përshëndetje. Struktura e policisë së shtetit në të gjithë vendin, në zbatim të porosive të lëna në telegramin dërguar nga drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit, Detus Major Gledis Nano, për zbatimin e kërkesave të rregullores për mënyrën, kushtet dhe kriteret e mekanizimit e përdorimit të lëndëve pirotehnike e fizikzareve, të ligjit numër 73, datë 3/6/2021, për hedhjen në treg dhe mbikëqyrjen e artikujve pirotehnik, urdhit të Ministrit të Brendshëm për miratimin e rregullores për mënyrën e kushtet dhe kriteret e magazinimit dhe përdorimit të lëndëve pirotehnike e fizikzareve, kanë intensifikuar kontrollet në pika doganore tregje e subjekte tregtare. Me qëllim krijimin e një mjedisi të sigurt për qytetarët, me rastin e festave të Krishtlindjeve dhe vitit të ri 2022, drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit u ka kërkuar të gjitha strukturave vendore të policisë të shtetit marrjen e masave për zbatimin akteve ligjore dhe neligjore për parandalimin e shkeljeve dhe ngjarjeve të ndryshme në prag të festave të fundvitit, si dhe zbatimin e disa detyrave shtesë të cilat konsistojnë në shtimin e kontrolleve çdo ditë për verifikimin e aktivitetit të subjekteve të licencuara dhe njësive që tregtojnë fizikzjare, nëse këto i tregtojnë ato sipas përcaktimeve, artikujve të ndaluar apo artikujve të lejuar. Rritjen e cilësisë së kontrolleve, duke bashkëpunuar me institucionet e tjera përgjegjëse, kryesisht me Autoritetin e Kontrollit Shtetëror të Eksporteve, AKSHE, për magazinimin dhe tregtimin e lëndeve pirotehnike dhe fizikzjarëve në funksion të parandalimit të shkeljeve dhe ngjarjeve me pasoja të rënda për jetën dhe shëndetin, si dhe për kapjen dhe vënien para përgjegjësisë ligjore të personave që shkelin rregullat e magazinimit dhe tregtimit të lëndeve pirotehnike dhe fizikzjarëve. Në koordinimin e veprimeve nëpërmjet ndihmës specialistëve të policimit të komunitet, patrullave të përgjithshme, policisë kriminale, kryesisht me pushtetin lokal dhe agjencinë të tjera lizbatuese, me qëllim parandalimin, evidentimin dhe goditjen në kohë të çdo paligjshmërie që shfaqet në territor dhe që cënon rrenin e sigurisë e jetës dhe pronës së qytetarëve. Strukturat e vendore të policisë në bashkëpunim me shërbimin e mbrojtjes nga zjarri dhe shpëtimit do të hartojnë planet e përbashkëta për inspektimin, kontrollin e përfaqësueshëm të gjitha subjektet e licencuara për magazinimin, tregtimin dhe përdorimin e lëndëve pirotehnike dhe fizikzjarëve. Policia e shtetit apelon për të gjitha subjektet tregtare që të mos tentojnë të fusin dhe tregtojnë lëndë pirotehnike dhe fizikzjarë në mënyrë të kundralishme, pasi do të përballen me ligjin. Njëkohësisht kërkon mirëkuptimin dhe bashkëpunimin e prindërve që të mos lejojnë fëmijët të blejnë dhe të përdorin fizikzjarë, pasi rrezikojnë jetën e shëndetin e tyre dhe shkaktojnë prishje të qetësisë publike. Policia e shtetit, duke falendëruar gjithë qytetarët për mbështetjen dhe bashkëpunimin e deritanishëm, i fton sërish që të denoncojnë në komisariatin digjital të numrin papagez 112 çdo rast të tregtimit të përdorimit të fizikzjarëve dhe lëndëve pirotehnike apo të çdo paligjshmërie tjetër, duke u garantuar ruajtje të anonimatit dhe reagim të shpejtë dhe pashëm. Ju faleminderit.